Okej, okay. Me që jemi tek botimet, ndërkohë un kam në dorë tre libra që po ja tregoja Jerit para pak minutash. Dhe unë mrekullova me këto. Sa po na kanë mbërritur këtu në studio, megjithatë janë nga shtëpia botuese Peggy dhe është një lajm që unë duhet ta jap për të gjithë ata që janë prindër të vëmendshëm dhe që i kanë dëgjuar edhe lajmin e parë që kishim sot në mëngjes, tu klubin e mëngjesit, sa më pak kohë me televizorin aq më mirë për fëmijët, thon mjekët britanik, dhe sa më shumë kohë me librat, aq më mirë për fëmijët. Thonë mjekët në të gjithë botën, por kam një libër këtu, janë tre në fakt, në një seri që quhet, e ka shkruar Jeronim Stilton Altin, dhe i pari quhet Dorëshkrimi Misterioz i Nostramiusit. Jeronim Stilton, me qëra fjala, është një miush gazetar, i cili ka një sens shumë të fort drejtësie, dhe përballet me aventura të jashtëzakonshme, gjatë aventurave të tij me gjëra nga më ndryshmet, por me një butësi, me një kuriozitet, me një është me vërtet një personazh me shumë vlera, me cilët fëmijët mund të identifikohen. Dhe duhet thënë që edhe libri është fantastik, sepse përveç se ti mund të lexosh, mund të shohësh edhe figurat e mrekullueshme. Po, është i botuar me ngjyra. Gjitha faqet janë me ngjyra, gjitha gjërat janë me ngjyra këtu. Dhe unë kam përshtypjen që jo vetëm fëmijët do ngelen të mahnitur, por edhe të rriturit gjithashtu, a? Thuhet në sketën që kam për këtë libër se këto libra kanë vlera të mëdha artistike dhe edukative, pasi tërheqin lexuesin e vogël që të mendojë dhe të reflektojë rreth disa problematikave kryesore, si për shembull pozicionin qendror i familjes dhe lidhjet e forta midis anëtarëve të saj, marrëdhënies shoqërore dhe roli i tyre, rëndësia e frymës së bashkëpunimit dhe mirëkuptimit, fuqizimi disa virtyteve si durimi, këmbgulja dhe ndershmëria, dhe rëndësia e argëtimit edhe gjatë periudhës së studimit ose të punës. Tani, çfarë më pëlqen tjetër për këtë është kjo, që secili nga librat e kësaj serie kushtojnë vetëm 400 lekë. E duhet thënë që cilësia është fantastika. Do thotë një ulur në kafe, njeri. Për shumë njerëz ulen në kafe, pinë dy kafe, pinë dhe një ujë edhe paguajnë 400 lekë. Ndërkohë që mund të kesh diçka në dorën tënde me shumë vlera. Dua të them që është ekonomike dhe janë tre. Ndërkohë, i dyti, edhe kanë dalë të tre një herë në tregun shqiptar nga Peggy, i dyti quhet Një Super Furgon Ngjyrë Djathi. Ndërkohë që autori i librave është vetëm Miushi. Tam. Kështu i bie, dhe ai shkruan aventurat e veta në veten e parë. Jehona e Brejtësit është gazeta për cilin ai punon, për cilin ai punon. Jehona e Brejtësit. Jehona e Brejtësit dhe Jeronim Stilton është gazetari që shkon me këto aventurat e veta nëpër botë. Por e para është Dorëshkrimi Misterioz i Nostramiusit, i dyti është Një Super Furgon Ngjyrë Djathi dhe instalimi i tretë i librit është Larg ato putra, more surrat gjiz. Kështu titullohet. Secili nga 400 lekë miqdashur dhe janë libra për fëmijët e moshës 8 deri në 12 vjeç, djem ose vajza, me të vërtetë të një cilësie shumë të mirë, libra italian, me qëra fjala. Për këtyre nga italishtja.